Të nona në fshatin Pëntar, vazhdan puna intensive njësin administrative dojqit, ka disa vjetë që punohet në njërë intensive pa nërë premje. Vetëm fshatin Pëntar, dherë në këtë moment që flasim, këna arrit 7 km kanale kulluse. Në total nga vetëm për vitin 2020, njësin administrative dojqit ashtë ndërhyrë në 34 km gjatësi dhe punë shumë voluminoze, punë shumë intensive dhe i falenderoj jashtëzakonisht shumë qoftë banorët, cilët janë kanë bashkëpunues, por edhe punojësit cilët bëjnë pa mujtunën dhe për volumin dhe për pemët cilët ju vështirësojnë jashtëzakonisht punën, por i falenderoj sepse kanë bë goxha punë dhe vazhdojmë me këto ritme shumë të kënaqshme. Në mënyrë të tillë që në njësinë administrative dajë që çfarë do lloj problemi që kena për përmytjet, damet jenë sa ma të vogla. Po vrem nga afer punën që ka vazhdu pa në prebje, përveç kos periullës së pandemisë, për pastimin e kanaleve kulluse në territorin e bashkisë Shkodër. Në total, derë tani, janë pastru rrëth 58 km kanale kulluse. Këto kanë përfshi zonat në njësinë administrative të Dajqit, ku është kryë pjesa ma male e pastrimeve, në fshatën atë Samrish, Mushan, Dajq dhe Pentar, ku vazhdojnë puna për sëri dhe do vazhdoj, dhe njësitë administrative Ana Malit, dhe me fshatin Muriqan dhe në Goric, po ashtu vazhdojnë puna dhe në njësin administrative Bërdic, ku popunohet edhe aktualisht në fshatnat Malihebej dhe Beltoj. Puna do vazhdoj për sëri në pastrimin e kanaleve kulluse në njësin administrative Bërdic, në fshatrat Trush, Bërdic e Male dhe Bërdic e Mesme, po ashtu edhe në përfundimin komplet të gjatë kësaj periudhe që vjen, edhe të 2-3 kanaleve që kanë met për arsye të mjellave të sezonit në fshatin Muriqan të njësisë Anamol.